Në çfarë vendi duam të jetojmë? Në një vend me fuqi punëtore të lirë, me rroga të padenja dhe punë në kushte të mjerueshme? Ose të jetojmë në një vend me punëtorë shëndetësorë të paguar mirë dhe të motivuar? Me spitale të rinovuara, në të cilin ekonomia është e orientuar drejt njerëzve. Në një vend ku nuk mund të gjesh punë pa kaluar nëpër listat partiake, ndërsa fëmijët tanë shkonin në kopshte të lëna pas dore? Ose në një vend ku fëmijët tanë shkojnë në kopshte të rinovuara dhe të reja, kurse edukatorët paguhen ndenjësisht. Në një vend ku disa njerëz kanë marrë gjithçka dhe shkelnin mbi njerëzit. Ose në një vend që mbron vendet e punës së qytetarëve dhe mendon për të gjithë. Në një vend ku mund të flasim lirshëm dhe të shprehim mendimin tonë. Bashkë kemi arritur shumë. Mundemi edhe më shumë. Edhe më mirë, rretho numrin 3. Koalicioni Mundemi.